është kohë gjamuni që kanë bëhu marë, sa të rëkonë ofenziva shumë e madhe dhe deportimi ka qenë i pamundshëm, në vëndonë përveç kryqit kuq. Jënardi kanë bëhu fotografit, e kanë këqyrë, në me thonë, e kanë pa që në ofull nuk ka të prekun kur zho, në me thonë, për vetëm një dhëmë është ka u dalë, plumi e ka dëmtu një dhëmë, dërsa tjera të kanë qenë regullë. Edhe, unë i pashtu i këqyrë një tjetrin, po së ma mërkemenja, se disha pëse po flasin, doktor. Edhe i thanë, s'ka mundësi me ndodhë kjo, me hi një plumë, me dëpërtu, me thonë anë për teje, dhe mos me bo asë një dëmë të vetëm, kjo është më shru në libër të gënisit. Edhe të një plak tjera i këmë marë ko pas ko, pozicione pas pozicione, beteja pas beteja. Këni qenë pra në gjitha beteja që janë zhvillu? Po, kam qenë një ndër pjesëmarësit, dhe me thonë, gjdo beteje përveç kusë kam mujtë që kam qenë i plagosun, edhe ata këmë marë vetën, ka qenë shumë interesant se këmë marë vetën shumë shpejt, për qaj për këtë shërimit plagve, po në fund në të luftës e këmë marë një plagë shumë tronë, në me thonë me 6 qëshorë jëmë plagu, në me thonë më kanë dekë 2 shokët matë mirë që këmë pasë gjatë krejtë luftë, po natën onën. Dhe me thonë, 6 ditë para së mundë në shku marveshja në Kumanov, në ka hi granata në rovë, mi ka vra 2 djemë të bërim Mustafën edhe Shmand Malën, unë jëmë plagos, jëmë konë edhe tjertë, astrit me mjeti Ardian Mala, Valbonet Afilaj, Rambaj Ramaj, kanë qenë me ne në pozicion, në ka hi një granatë në rovë, edhe unë jëmë plagu rënë, me thonë, aty i ku marë plagë që mu i me thonë matrona, fati im ka qenë përveshëm antiplumi im ka pështu, nërsa pjesën tjetër e këmë pasë. Edhe në mramje kur në kanë qunë në shpital, kur kanë dekë shpendi edhe burimi ka dekë në vandë, shpendi ka dekë në shpital, Ramushi ka thonë qenë edhe një varë lënë e hazër, se së po djetë apo pështëm vëjori. Në me thonë, një farforme dhe vorën e këmë pasë të hapën. Në me thonë, që konë gjendje lufte, nuk ko ditë që apo bërët, ka thonë, lene edhe një varë rezervë, se së po dijet apo pështonë bojarja jo. Po, fatëbërësisht, ka darë zëfën një gjithë sa djetë. Pra, qëfar ka qenë ajo që ju ka bërë që të luftoni edhe me jetën? Familja janë ka qenë familje e përsekutume, prej, së po të klasë prej mas vitit të dhe të një mrapan, po se po, po edhe ma herën, dhe më thonë, familja janë ka marë pjesë në gjitha luftrat që në zhvillu për të drejtat të shqiptarëve, për mbrojtjën atë dhe. Dhe unë jëmë rritë në fryme në bacë Smajlë, Smajlë Aradinaj. Dhe më thonë, unë e mojë manë si thmi, se shpijet të kemë pasë balë për balë. Trajni familjar i Ramush Aradinaj dhe... Jëmë djallaxe më Ramushin, jëmë familjar i Baca Smajli, i Nasimit, që Baca Smajli është baba i Nasimit, Nasim Aradinaj. Edhe unë jëmë rritë si thmi, dhe me thonë, unë e këmë përjetu ato torturat që jënë bonë atë periud nda i familjes tanë, nda i familjes Baca Smajli, dhe me thonë, që ju ka ndalu me gjitha të drejta që i takojnë një njërev, dhe me thonë, me të ju njësë prej burgimit 15 vjeqarë, djemve agronit, Nasimit, Naimit, përsekutimit që në bo, ndalimi, shkollimi, dhe me thonë, gjitha këtu i konë përjetu në si thmi. Edhe motivi ka qenë paka shumë që më shliru një herë e përgjithmonë ndaj ati okupatori, dhe me thonë që ka vra, ka masakru, ka bojë gjenocid, s'kallon gjo, ka shpërngull, s'kallon gjo pa bo në vendin tonë.